Nostalgjik të sistemit komunist, por edhe fëmijë të shtyrë nga kurishtja për të parë se çfarë është një bunker, janë arsyet që bunkert pret mira vizitor. Nga makina e parkuar jashtë, në të cilën është thisur një gjopë për qëndrim të gabuar, në bazë drejt dyerve të ngushta e të betonta, është prezantimi i parë i këtij bunkeri. Në dhomën e Enver Hoxhës dëgjohen pjesë nga fjalimet. Në zyrën e punës është gazeta Zëri i Popullit dhe më pas krevati në dhomën e gjumit. Në pyetëm disa qytetarë, edhe të rinj për ndjesitë e një bunkeri. Ata thanë se në fakt, kjo është historia dhe ky bunker do të ishte një mbrojtje për diktatorin në ditë sulmi. Kjo mbrekulli, ky tuneli i mbrekullueshëm që ka bërë në Novëqe, këto para po të ishin edhe për në sipërfaqe do ishte më ndryshe, nuk do të ishte. Një kuriozitet, domethënë, një strategji e veçantë, do të që i duhet çdo shteti botë sa ka për një mbrojtje. Këto kemi parë, kemi marrë pjesë edhe vetë, unë kam marrë pjesë vetë, kam pasur rastin në vend strehime, si pas kohës. Shqipëria si ishe para që ka sekretet të tila, tërë vendet e botës kanë. Jo, nuk isha shumë informacione për enderin ose për tunelin që ishte ndërtuar, por tani më sova më shumë. Ekspozimet vijojnë në dhoma ku projektorët të tregojnë për luftën, po ashtu edhe kur janë të ekspozuar veshjet ushtarake. Ndërsa në dhomën e Mehmet Sheut, edhe këtu arredimet janë afër originales. Qytetarët thonë se nuk ka asgjë të re, janë dëshmi të së shkuarës. I diçka e kemi ditë se janë tësë, në fakt ne kemi balë zbore. Gjëja më e bukur e gëbon që kanë hapë këte, e gëbon që pasqyron qoftë mirët, qoftë kjet, e gëbon të periullës. Historia është histori, nuk mund të tërësohet, më sot, po të majsh më unë të të zbulojnë brezat. Të duhen minutat të tëra që mes labirinthesh e dyert të betona të arrish drejdaljes. Mes kureshtjes e nostalgjisë, bunkart këtë fundjavë vazhdon të jetë i frekuentuar.